10 muaj pas humbjes së dytë partisë demokratike në zgjedhjet parlamentare të 25 qershorit, përfaqësuesit e grupit kundërshtar të Lulzim Bashës në PD kanë paralajmëruar një lëvizje të re politike, duke mos përjashtuar as mundësinë e krijimit të një partie të re politike. Lëvizja është paralajmëruar nga ish deputeti Astrid Patozi, ndërsa pjesë e saj do të janë ish ministri i financave Ridvan Bodë, ish ministrat Majlinda Bregu, Gent Rulli, Arbeni Mami e të tjerë, që të gjithë të përjashtuar nga parlamenti nga Lulzim Basha me anë të listës së kandidatëve për deputet. Përpos humbjes, zgjedhjet parlamentare të 25 qershorit prodhuan edhe një krisje të madhe në Partinë Demokratike, krisje cila jo vetëm është pranuar nga ish kryeministri Sali Berisha, por ky i fundit i identifikoi Bashën si përgjegjës për këtë situatë. Duke vënë në pag gabimet e Bashës, Berisha u angazhuar për një pajtim mes dy grupeve të mëdha kundërshtare në Partinë Demokratike. Berisha zhvilloi disa takime me eksponentët e rebeluar, përfshirë Astrid Patozin dhe Jozefina Topallin. Paraprakisht, ashtu quajtura garda e vjetër e Partisë Demokratike kishte shpallur disa kushte për të vendosur paqen në PD. Kushtet u firmosën nga një grup prej 63 nismëtarësh të platformës për ringritjen e PD-s. Grupi nismëtar kishte formuluar 17 kushte kryesore, të cilët kanë qenë objekt diskutimesh mes ish deputetëve të përjashtuar dhe ish kryeministrit Sali Berisha. Shqiptarja.com ka mësuar se kushti që i ka ndarë palët dhe ka dështuar përpjekjet e Berishës për pajtim kishte të bënte me një kërkesë të grupit nismëtar për kufizimin e mandateve të kryetarit të partisë deri në 2 ose 3 mandate, si dhe për përcaktimin në statut të dorëheqjes së kryetarit në rast humbjeje. Kjo kërkesë, nëse do të pranohej nga Berisha, do të çonte në shkarkimin e Lulzim Bashës si kryetari i Partisë Demokratike. Gjithashtu, garda e vjetër e PD-s kërkoi caktimin e një afati jo më vonë se 9 muaj për mbajtjen e zgjedhjeve të reja në parti. Sipas burimeve, Berisha ka pohuar se gjitha kërkesat e tjera ishin të negocueshme, por jo kërkesa që çonte në largimin e Bashës. Grupi prej 63 nismëtarësh, ku përfshihen Patozi, Bodë, Imami, Bregu e të tjerë, kanë kërkuar gjithashtu kufizimin e kompetencave të kryetarit dhe kalimin e tyre në duart e forumeve të larta të partisë, ndalimin dhe përcaktimin e masave për shkeljen e çdo neni të statutit të Partisë Demokratike, respektimin e simboleve të PD-s, respektimin e kontributeve në PD në vite, ftesë demokratëve të larguar që nga viti 91 e deri më sot për t'u bashkuar. Ata kanë kërkuar gjithashtu ngritjen e një grupi pune me përfaqësim të balancuar për analizën e humbjes së zgjedhjeve, duke nisur që nga marrëveshja 18 majit, hartimi listave për deputet, strategjia e fushatës dhe shkeljet e statutit.